5 km në brej, 24-50 sekonda. Me një fjallë, ti me këtë kohë, me një fjallë, je pretendent për në garën e Elbasani që të zhvillohet ditën e djelë, të jysh ke top lista e vrapuazë. Kur ishtë të djelën? Të djelën, në orën 9 mëgjesit. Unë e bëjt e djeqen, sa duhet a bëjt djeqen që ti jem... Atëherë me këtë entuziazëm që ke ti, u do të thoja ti mund të bësh 21-shin, sepse çdo gjë të vjen nga mendja. Meqense je 21, ec dhe 20 tjera dhe mbaroj. Kaqish. Elbasani e fituam me një vrapues. Ja, ka bërë një deklaratë publike, ka bërë një deklaratë publike, kështu që unë sot do t'i Rudi i mban premtimet, kështu që do t'i mban Rudi dhe do ta kemi të ftuar deri në garën e ditës së diel. Mbajni mend, në këtë moment më akuzuan nga regjia, më thanë që këto janë mashtrime, unë do t'i tregoj mirit kohët e mia. Edhe pastaj do më paguaj një drek me bugaçet Elbasanit.